Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu ne falendrojmë, lavdë dhe bekimet Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem. Sot para jush do të paraqes problemin e arsimit dhe shkollimit në Gaza në këtë gjendje të luftës. Po, shohim se ku është situata e shkollimit fëmijëve në Gaza. Sipas gazetës britaneze Guardian dhe raportin e vet, konstatohet një boshllok i madh në shkollimin e fëmijëve në Gaza. Shkaku i parë është zhvendosja e vazhdueshme e fëmijëve nga një vend në tjetrin për shkak të luftimeve, për shkak të granatimeve, për shkak të detyrimit të largimit të privatrave të tyre. Kjo ka filluar që nga fillimi i semestrit vjetor deri, domethënë tash, nuk mund t'i kthehen bankave shkollore për këtë arsye. Me vazhdimin e sulmeve dhe granatimeve, numri i fëmijëve që nuk shkojnë në shkollë është 625.000 fëmijë. 625.000 fëmijë. Janë dëmtuar 352 ndërthesa shkollore. Kjo është 70% e gjithë kapacitetit arsimues në Gaza. Kurse 150 shkolla të organizatës ndërkombëtare për ndihmë në Palestinë UNRWA dhe 130 shkolla qeveritare janë shëndruar në strehimore. Aty fshehen fëmijët, a familjet e ndryshme, se s'ka vend ku me ndihmë ata. Dëmi i ka pluar dhe stafi menaxhues edhe shkollues, ka shkaktuar që mbi 200 arsimtarë mësuese të vrahen, bindë dëshmorë, kurse 500 për tyre janë lëndu. E të tjerët janë zhvendosë bashkë me popullatën. E 80% e popullatës është e zhvendosur nga vendet e tyre. UNICEF-i të rregë vërejtjen nga pasojat psikologjike që do të kenë këta fëmijë që janë duke i përjetu këto traumat e luftës. Andaj ata thëjnë se prej, do më këtë ty me fëmijëve, prej penzve, 4 prej tyre, do jenë me pasoja që quat që regullim i stresit post-traumatik. Kurse, një pjesë e madhe e tyre ka me qenë me depresion. Në mund punë e shkollave, janë shkatru, nuk ka arsim, nuk ka mësim. Spitalet e shkatrume, shkollat e shkatrume, xhamijat e shkatrume, rrugët e shkatrume, ujësirësi i shkatrum, ushqim nuk ka, shtëpi stres ka, shi bie, ftoft është, ata vazhdojnë me ndejt jashtë. Ata vazhdojnë me jetu në kushte dhe rrethana të vështira. Do thotë, mirë po, me gjithatë, do thotë, këtë populli është i solidarizuar me vetë, dhe mundohen me ndejt besnik vatanit të vetë, parimeve të veta. Dhe nuk e praktisin atë vend, letë jetë me qmim edhe për të adhon jetën e vetë. Pse? Sepse jeta në robëri nuk ka kuptim. Edhe zogu nuk bën vezë në kafas. Sepse nuk donë që zogu i ri që lindë në kafas, i burgosu në kafas. E më jo njeri ju. Dhe për këtë shak, të dashur vëllezër, këtë kjo që e shohim në Gaza dhe në Palestinë, me të vërtet, janë pamje që të regojnë burnin, heroizmin e papartë të tyre, dhe normalisht agresionin, dhunën, tmerrin, shtazarin e papartë nga agresori, nga agresori sionist, nga okupatori sionist. Dhe normalisht, në anën tjetër, shohim botën e cila nda dy tabore, liridashësit, përkrahësit, dhe ata që i mbyllin syt apo i përkrahin zullumqarët, Zoti na ruaj. Andaj ne lutim Allahun e Madhëshëm që sa më shpejt përfundon kjo luftë në Gaza, të secili ta merr atë që e meriton, populli vendas ta merr lirinë dhe fitoren dhe sigurinë, agresorët marrin dënimin e merituar dhe të bëhen mësim për botën që secili le të vazhdon të jeton i lirë, i sigurt në vendin e vet, në dheun e vet, në tokën e vet. Dhe të mos i japim të drejt askujt të uzurpon tokën e tjetër kujt. Allahu na udhëzof gjithëve e na bëft prej atyre që rreshtohen me viktimën dhe kundërshtojnë agresorin kushdo qoftë ai. Zotë shpëlbojt. Selamun alejkum ورحمه الله وبركاته.